Aeroporti ndërkombëtar i Vlorës, një nga projektet më të rëndësishme infrastrukturore në jug të vendit, duket se nuk do të jetë gati për të hapur dhe për të nisur operimin as këtë qershor dhe as në qershorin e vitit 2027. Ritmet e ulta të punimeve në kantier, të kombinuara me konflikte gjyqësore mes aksionerëve të projektit, kanë krijuar një situatë të paqartë dhe problematike, e cila tashmë ka përfunduar në dyert e drejtësisë. Projekti i aeroportit, i cili u prezantua si nga investimet strategjike për zhvillimin e turizmit në jug të Shqipërisë, po përballet me një sër pengesash që rrezikojnë të shtyjnë ndjeshëm afatet e përfundimit. Proceset gjyqësore mes palëve të përfshira në konsorcium kanë ndikuar drejt për drejt në ritmin e punimeve, duke krijuar pasiguri për ecurinë e investimit. Ndërkohë në terren, punimet duket se po avancojnë më ngadalë nga sa ishte parashikuar në fillim. Ritmet e punës në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës janë të ulta, duke marrë parasysh edhe faktin e përplasjes mes ortakëve dhe çështjeve në gjyqësor. Mendohet se aeroporti ndërkombëtar i Vlorës nuk do të hapet jo këtë qershor, por as qershorin tjetër. Gjatë kësaj periudhe mund vi vetëm ndonjë charter apo avion privat, ndërsa nuk dihet ende se kur mund të hapet zyrtarisht kjo vepër, e cila po pritet mjaft edhe nga qytetarët e Vlorës, por edhe nga agjencitë turistike. Megjithatë, gjasat janë që aeroporti të vonojë dhe të mos jetë gati të paktën jo këtë vit, por ndoshta as qershorin tjetër. Aeroporti ndërkombëtar i Vlorës pritej me më shumë entuziazm nga qytetarët e qytetit bregdetar, por edhe nga operatorët turistik, të cilët e shihnin këtë projekt si një mundësi të madhe për të rritur fluksin e turistëve në rajon. Megjithatë, ajo që dukej si një investim që do të transformonte turizmin në jug të vendit, duket se është ndërruar tashmë në një pritje të gjatë. Operatorët turistik, të cilët kishin filluar të planifikonin paketa turistike dhe bashkëpunime me kompani ajrore, tashmë mund të detyrohen të presin edhe më gjatë për nisjen e operimeve. Në disa raste, ata mund të jenë të detyruar të rishikojnë apo edhe të anulojnë kontrata paraprake që lidhen me fluturime drejt Vlorës. Vonesat e zgjatura mund të kenë ndikim jo vetëm tek operatorët turistik, por edhe tek zhvillimi ekonomik i zonës, pasi aeroporti konsiderohej një portere hyrëse për turistët që do të vizitonin jugun e Shqipërisë. Ndoshta është e mundur që në një fazë të parë aeroporti të mund të presë ndonjë fluturim privat apo charter të kufizuar. Megjithatë, për operime të rregullta të linjave ajrore, situata duket më e komplikuar. Kjo do të thotë se fluturimet e rregullta që do të sillnin një numër të madh turistësh drejt Vlorës dhe zonave përreth mund të mbeten ende larg realizimit. Në këto kushte, syt tashmë janë drejtuar nga zhvillimet në proceset gjyqësore dhe nga vendimet që mund të ndikojnë në vazhdimin e punimeve. Vetëm pas zgjidhjes së këtyre konflikteve dhe përshpejtimit të ritmit të ndërtimit, mund të ketë një afat më të qartë për hapjen e aeroportit. Deri atëherë, një projekt që pritej të ishte një motor i ri për turizmin dhe ekonominë e jugut, mbetet ende në fazë pritjeje, ndërsa qytetarët dhe bizneset vjojnë të presin momentin kur aeroporti shumë përfolur i Vlorës do të bëhet realitet.